Jemi në pjesën e fundit të emisionit dhe në këtë pjesë do të ndalemi tek një risi, nëse mund ta konsiderojmë të tillë, që për herë të parë buxheti i vitit të ardhshëm nuk shoqërohet me një paketë fiskale, çka do thotë nuk presim të kemi ndryshime në taksa dhe tatime. Por duke u referuar të dhënave, qeveria parashikon që në vitin e ardhshëm totali i të ardhurave që do të mbledh nga taksa dhe tatimet e qytetarëve dhe bizneseve arrin në 754 miliard lek apo 7.5 miliard euro. Kjo shumë është gati 40 miliard më shumë se viti aktual pra që mbyllim, ndërsa rritja konsiderohet gati 5.7% pra në raport me vitin aktual. Por kjo shtesë të ardhura shpritet të vijë jo siç e thash pra nga taksat e reja, por nga kemi një politikë të re në fakt fiskale që hyn në fuqi që është ligji i lojrave të fatit i cili duhet hynte në vitin 2024, por është hyrë për vitin 2025, ndërkohë që kemi edhe një rritje të aksizës së cigareve që është në fakt një rritje e parashikuar dhe është një kalendar i cili aplikohet vit pas viti. Ndërkohë që shtesa e tjetër, pra e të ardhurave që do të mbledhet pra në vitin 2025 do të vinë nga mirë administrimi, nga rritja ekonomike dhe nga politikat pra e reja fiskale, siç thash që është ligji i lojrave të fatit. Por në fakt ne jemi mësuar gjithmonë që të kemi ndryshime taksa dhe tatime dhe ky është një nga shqetësimet kryesore që ka konsideruar biznesi, pasi ndryshimi shpesh të tyre e bën ecurinë ekonomike dhe aktivitetin ekonomik gati të paparashikuar. Ndaj a mund të konsiderohet kjo një lajm i mirë? Do të flasim në këtë pjesë të tretë të emisionit me të ftuarin tim që është zoti Alban Susi, kryetari i shoqatës së eksportuesve. Përshëndetje, faleminderit zoti Susi që jeni në Ekozon. Lajm i mirë që s'kemi një paketë fiskale për vitin e ardhshëm. Më varet nga këndvështrimi dhe më varet nga brëndia e mos ndryshimit, le të themi, e mungesës e një pakete fiskale. Nga njëra anë, mos ndryshimet fiskale janë shenjë një lloj stabilitetit. Edhe do të thotë që qeveria nuk do bëjnë ndryshime, se përgjithsisht ndryshimet kur bëhen, bëhen për të rritur taksa. Por nga ana tjetër, është absolutisht e domosdoshme që të ketë disa ndërhyrje për të përmirësuar sektor të caktuar të ekonomisë, të cilët kanë dhënë shenja të qarta që janë në një lloj depresionit. Në qoftë se kemi disa sektor të cilët kanë performuar mirë, siç është ndërtimi, po themi edhe turizmi, ndonëse nga qeveria herë mas here shfaqen pak kënaqësi që ka numra, ka turist, por s'ka të ardhura prej ti. Por gjithsesi po e quajmë edhe atë një sektor që po performon mirë, le të themi edhe ekonomikisht. Kemi sektor të tjerë të cilët tregojnë qartazi që janë në krizë, si që janë veçanërisht eksportet, por edhe prodhimi agroindustrial, pra prodhimi bujësor, prodhimi ushqimor, tregojnë qartazi që kanë probleme. Kjo duket edhe nga rënja e vlerave, nga rënja e vlerave të eksportit, e të dy sektorve, por edhe nga rënja interesimit, nga mungesa e dëshirës, nga largimet e njerëzve, nga çmimet e larta, veçanërisht të ushqimeve në treg. Kështu që në këtë kontekst, unë besoj se duhet të ketë ndryshime fiskale. Dhe dhoma e tregtisë e Tiranës dhe disa grupime biznesit, në bashkëpunim me të, përfshirë edhe grupimin tonë, ne kemi dërguar disa propozime, të cilat në fakt do të bënin një lehtësim për të rritur ekonominë, pra jo një lehtësim për t'u dhënë një subvencion këtyre sektorëve, ndonëse nuk është absolutisht një gjë e ndaluar për të folur për subvencione dhe për mbështetje të drejtë për drejta veçanërisht për sektor të cilët janë në krizë jo për fajin e tyre, siç janë eksportuesit, por janë për shkakun e euros, por në të njëjtën krizë janë edhe prodhuesit e bujqësisë, sepse rënja e euros i ka demotivuar ato. E para punës ju ka zhvlerësuar eksportet, sepse eksportet e prodhimeve bujqësore shqiptare tashmë kushtojnë 30% më lirë, por nga ana tjetër ju ka rritur ekstremisht shumë konkurrencën e importit, sepse prodhimi shqiptar po konkurrohet tashmë nga prodhimi i huaj, qoftë ky rajonal apo evropian, sepse ai kushton 30% më lirë. Pra, zoti Zusi, po thoni që është lajm i mirë fakti që nuk ka një paketë fiskale me taksa që rishikohen në rritje, por qeveria sipas jush duhet të mbështeste apo duhet të shikonte disa sektorë duke krijuar lehtësira.
Absolutisht. Prodhimi vendas kryesisht eksportuesit. Prodhimi vendas duhet pa diskutim të mbështetet sepse mund të shkojmë drejt pikave të moskthimit në disa sektor. Unë kam thënë edhe herë tjera nuk dua të jem pesimist në mënyrë absolute. Jam gjithmonë besim plot sepse të tillë duhet jenë sipër Marsit. Por në qoftë se fabrikat mbyllen, në qoftë se një serë mbyllet, në qoftë se një bagjo mbyllet, qoftë edhe për një muaj, në mbi 90% rasteve ato nuk hapen ma. Pra janë investime të tëra që shkojnë dëm, dhe janë mundësira prodhimit të tëra të cilat shkojnë dëm, dhe rrjedhimisht është një impakt i tërë ekonomik që neutralizohet. Zoti Zusi, së bashku edhe me dhomën e tregtisë, ju thatë që keni bërë propozime, i keni depozituar pranë qeverisë? Po, janë dërguar. A mund të thoni konkretisht çfarë kërkoni ju në mënyrë të përmbledhur, paktën disa kryesore, disa kërkesa kryesore, se mbase nevojat mund të jenë shumë. Nigjo, ato janë shumë, janë disa faqe me kërkesa që janë bërë, secili prej komuniteteve ka si depozituar sektorve. Sipas sektorëve, po. Përgjithsisht janë kërkesa të cilat në fakt shkojnë në të njëjtën linjë me politikat e qeverisë, sepse biznesi nuk është tashmë biznesi i para 20-25 viteve, biznesi shqiptar është goxha i konsoliduar, ka mendim strategjik, ka përgjegjshmëri publike. Dhe në këtë kontekst, për shembull, një ndër masat që pothuajse është propozuar nga të gjithë është nevoja për të pasur një strategji të luftës ndaj informalitetit, por lufta ndaj informalitetit nuk do të thotë që ato që janë të rregull të paguajnë më shumë. Lufta ndaj informalitetit do të thotë që të paguajnë të gjithë, por që kjo luftë jetë, që kjo përpjekje le të themi, jetë e suksesshme, shpeshherë ka nevojë edhe për reduktime. Ka nevojë edhe për reduktime të barrës fiskale, që kjo të jetë suksesh. Është teori ekonomike, nuk është se kemi nevojë të shpikim rrotën. Në gjithë botën thuhet, kur ti do të fitosh një betejë me informalitetin, ule barrën fiskale, shto edhe masat shtrënguese, por jo vetëm me masa shtrënguese, nuk fitohet. Dhe ne për këtë kemi kërkuar që të kemi një strategji, ku të jemi edhe ne palë saj. Dhe kjo thash i shkon për shtatë gjithëve dhe përveç se është një masë me karakter ekonomik, mbi gjitha është një masë që përmirëson klimën e të bërit biznes, sepse sot po vuajnë njerëz zakonisht shumë bizneset korrekte, bizneset e ndershme, të cilat respektojnë standardet, të cilat paguajnë detyrimet e tjera. Hasin në një konkurrencë pandershme dhe fatkeqësisht këto janë edhe objekti i goditjes pastaj. Ato që respektojnë më shumë standardet, ato goditen më shumë për mungesë standardesh. Kur thoni ulje të barrës fiskale, çfarë nuk kuptoni? Tatim fitimin, normën e tatimit? Atëherë, kur themi ulje të barrës fiskale, më signifikativja që është kërkuar fuqishëm veçanërisht nga grupimi jon, është ulja e TVSH-së së produkteve ushqimore. Nuk mundemi më të shkojmë, është e turpshme, unë kam thënë sa herë, është e turpshme, nuk na bën nder, duke qenë ndoshta edhe vendi më i varfër i Evropës, të kemi taksimin më të lartë për ushqimin. Të gjithë vendet e rajonit kanë të diferencuar për ushqimet. Të gjithë kanë të diferencuar. Europa e ka të diferencuar, Amerika ka të diferencuar, nuk ka asgjë kundi në vendet e qytetruara ku ne duam të shkojmë dhe me të cilët duam të jemi partner, që të kenë tatim mbi ushqimin më shumë se 10%. Zoti Zusi, jemi shumë dakord. Nuk ka qytetar që nuk do donte që të kishte ndonjë taksë më të ulur dhe të reflektojë në çmim. Po të marr një shembull për analogji. Ulë të vëshoja në njësit akomoduese në 6%? Po. Nuk u reflektua asnjë tendencë ulëse në çmimin final për konsumatorët. Për kundrazi. Po. Për kemi shumë arsye të tjera, kemi sot kemi çmime edhe më të shtrenjta të hotelet. Okej, okay, flasim për dy gjëra shumë të ndryshme. Hotelet. Çfarë besimi keni që dakord. Po ulë të vëshoja në ulët dhe në çmim? E njoft këtë teori, është teori që nuk është thjesht teori, është edhe një realitet që ka ndodhur e mas herët me sektor të ndryshëm, me produkte të ndryshme, por për rastin konkret, jemi duke folur për hoteleri. Hoteleria është mall që blihet nga njerëzit me nivel mesatare përpjet, sepse asnjëri nuk të thotë shko në hotel. Pra në hotel shkon ai që ka një farë standardit. Dhe edhe posja ule shumë, nuk është normale, por edhe posja ule shumë çmim, po nuk e reflektove, po e mbajtja i për vete,
Përsëri, ky edhe nuk e ndjen shumë. Aq më tepër kur flasim për turistat huaj që edhe nuk e njohin tregun, ato thjesht bëjnë krahasimin hotel shqiptar me hotel grek apo me hotel kroat dhe thot, "A, që e ka më lirë." Ai nuk e din që do duhet të ishte edhe pak më lirë, sepse ka rënë TVSH-ja e çmimit e dhomave. Gjë me të cilën un përgjithsisht nuk është se kam qenë shumë dakord, sepse në qoftë se do duhet të reduktonim TVSH, do duhet ta reduktonim tek ushqimi. Përsëri, flas mbi bazën e gjithë aksioneve ndërkombëtare. Gjithë teoritë apo rekomandimet që jep Banka Botërore, që japin Kombet e Bashkuara, që jep FMN-ja, të gjitha kapitullin e parë e kanë lufta ndaj varfërisë. Nuk thot kush përpjekja për rritjen e turizmit. Por është lufta ndaj varfërisë. Okej, dikush mund të më thojë mua që duke rritur turizmin ne luftojmë varfërinë se hapim vende punët. Por nuk është përsëri ky rasti i Shqipërisë, sepse turizmi shqiptar po provohet tashmë që nuk jep impaktin e duhur ekonomik. Jo vetëm për shkak të informalitetit, por edhe për shkak të strukturës ekonomike që ne kemi, ai nuk jep impaktin e duhur siç e po themi në Itali apo në Gjermani. Pse? Sepse ne ushqimin që ja vëmë përpara në pjatë turistit, mbi 70-80% e kemi të importuar, sepse ne mishin e importojmë. Pijet verat i importojmë, birën e importojmë. Infrastruktura që i shërben për lëvizje, makinat dhe karburanti ne i importojmë. Edhe në hoteli përveç Godinës, Rërës, Llaçit, Qimentos, Hekurit, të gjitha të tjera aksesorët i ka të importuara. Atëherë në këto kushte turizmi nuk është se jep në impakt mall. Megjithatë, rikthem tek ajo çfarë thash. Çdo qeveri dhe çdo shoqëri civile në rradh të parë lufton për të ulur koston e jetesës, për të luftuar varfërinë. Dhe në qoftë se ka 5 lek resurse në buxhetin e shtetit, ato përdoren për të ulur koston e jetesës së njerëzve. Nuk është normale që ati që shkon në hotel, që të thash, edhe mund të mos shkojnë në hotel, në hotel shkon ai që i ka parat, nuk të detyron njeri të shkosh të rrish 10 ditë në një hotel turistik. Mund të shkosh edhe vajtje ardhje për ta bërë plazhin. Nuk quhen luks. Okej. Megjithatë, një gjë, Monda. Un kam studiuar turizëm. Fatkeqësisht turizmi quhet le të themi biznesi i njerëzve që kanë gjendje ekonomike. Nuk do të duhet të ishte kështu. Do të duhet që turizmi në turizëm të kishte akses gjithkush. Por fatkeqësisht ky është. Në turizmin nuk e bën do kushdo. Turizmin e bëjnë ato njerëz që i kanë 5 lekë. T'ja bëjmë më të lirë, shumë mirë. Por para se të mendojmë t'ja bëjmë më të lirë jetën njerëzve me mirëqenie, le të mendojmë t'ja bëjmë më të lirë jetën njerëzve të cilët po kërkojnë ushqimin, bukën e përditshme dhe dinjitetin e përditshëm jetësor. Dhe në këtë kontekst, ulja e TVSH-së së ushqimeve është absolutisht urgjente për t'u bërë. Por nga ana tjetër, kjo ulje të vëshëjet, unë kam pas bërë për logaritje dikur kur kam qënë funksionar Ministrit Bujësis, që ka shumë gjasa që ne edhe nëse e ulim në 10% të vëshën, pra edhe sigur ta përgjysmojmë, unë mendoj që duhet ta ulim në 5% për produktet primare dhe 10% produktet e përpunuara ushqimore. Qarë do të thotë, veza, mishi, qumshti, uj, këto që i ka prodhuar nëna natyrë, këto nuk mund t'jenë më shumë se 5%. Të në utilitete të domosdoshme jetike që i ka dhënë natyra. Ndërsa, salamin, makaronat, orizin, ca gjërat përpunuar, ato mund t'jenë edhe 10%. Por, në bazë të një studimi që unë kam bërë, më ka rezultuar që edhe nëse do t'a ulni më 10%, pra gjysëm për gjysëm të vëshën, vetëm nga formalizimi, sepse tashmë motivi për të qenë informal do ishte shumë i ulët, dhe duke qenë se informaliteti në bujësi mund të shkojë edhe 90%, në industrinë ushqimore mund të shkojë pa frikë 50%, vetëm nga formalizimi, në fakt buxheti i shtetit nuk do të humbiste asgjë. Do përfitonte, por qytetarit do përfitonte sepse do ulej çmimi, do përfitonte në sigurinë ushqimore. Zoti Zusi në këtë teori. Unë dyshoj. Atëherë, arsyeja sepse vite që merrem me këtë punë nuk kam parë të jenë ulur ndonjëherë çmimet sipas ulisë. Shikoj, nuk janë ulur çmimet kur kanë ndodhur lehtësira fiskale në sektor të cilët kanë numër të kufizuar operatorësh. Nuk ulen çmimet kur janë 5 tregtar karburantesh. Nuk ulen çmimet kur janë 10 apo 15 tregtar inputesh. Por kur janë 100.000 fermer,
ato do ta ulin çmimin. Do presim fakte, do shohim nëse qeveria ose parlamenti tashmë se qeveria ka dorëzuar dokumentin ekonomik në kuvend, nëse do të marr parasysh në një prej kërkesave tuaja pra të komunitetit të biznesit, por duke u rikthyer edhe një herë totalit të ardhurave që parashikon të mbledhet qeveria në vitin e ardhshëm, fokusi kryesor pra meqense nuk kemi taksa të reja është mirë administrimi dhe lufta ndaj informalitetit. Tani çdo vit e kemi një fenomen të tillë pra që parashikohet një tregues i tillë që parashikohet gjithmonë në hartimin e buxhetit. Jemi në kufin gjithmonë të një slogani apo realisht kemi produkte konkrete nga aksionet anti-informalitet? Nisur këtu edhe në këtë aksionin e radhës që presim në tregun e pagave, për efekt të sigurisë, për efekt të pensioneve. Shiko, rritja të ardhurave në buxhetin e shtetit gjithmonë duhet konsideruar një lajm i mirë kur ka edhe një tregues tjetër që e bashkëshoqëron. Dhe treguesi tjetër duhet të jetë rritja ekonomike, veçanërisht rritja industriale, entuziazmi ekonomik, entuziazmi i bizneseve. Në qoftë se rriten të ardhurat në buxhet, por në të njëjtën kohë kemi edhe rritje të entuziazmit të bizneseve, atëherë kjo është gjë shumë e mirë. Por në qoftë se ne kemi një ndjesi, le të themi gati-gati depresive, veçanërisht sektorët të cilët punojnë drejt për drejt me lëndë të para vendit, janë në vështirësi jashtëzakonisht malle, industrit janë në vështirësi shumë malle, eksportet janë në vështirësi shumë malle, dhe të flasësh për rritje të ardhurave në buxhet, kjo pastaj ekonomikisht, edhe nga teoritë ekonomike, nuk është gjë e mirë. Pra, kur tregu ka mungesa, kur tregu është në depresion, ti nuk duhet futësh dorën të marrësh më shumë. Në këtë raste, unë po dëgjoja para 2-3 netëve një emision për mendimtarin e madh, filozofin e madh të ekonomisë, Keynesin, i cili thoshte që në të tilla raste, në depresionit të tilla, si që ishte depresioni i madh i Amerikës, po themi i viteve 30-33, shteti është ai që injekton para brenda, nuk është ai që fut dorën për të marrë më shumë para, është ai që e lë paran, sepse paraja duhet të qëndrojë në duart e sa më shumë njerëzve, mundësisht në duart të qarkullojë, mundësisht në duart e qytetarëve, pastaj në duart e bizneseve të vogla dhe të mesme, sepse ato e qarkullojnë dhe ai shpjegoi edhe konceptin e koeficientit multiplikator, pra sa më shumë të qarkullojnë parat, sa më shumë të jenë në duart e qytetarëve apo të bizneseve të vogla të mesme, aq më shumë qarkullojnë. Duke qarkulluar, ato krijojnë pastaj edhe rritje ekonomike. Dhe kur bizneset janë në të tilla situata, kur dikush më thoshte që një biznes vendas, dikur kemi pas janarin shkurtin, thoshte që punoni me humbje dhe e kishin pranuar. Këtë vit tha na u kthy tha edhe marsi e prilli tha si janari i shkurti. Sepse ka rënë gjira, ka rënë konsumin, ne duhet ta pranojmë që ka rënë një të konsumit, ti nuk mund të shkosh dhe të heqish flukset të tjera monetare. Duhet i shtosh flukset monetare. Dhe është shumë e rëndësishme se ku i shton flukset monetare, sepse ti nuk mund të marrësh flukse monetare nga industritë prodhuese, nuk mund t'ja marrësh bujqësisë dhe t'ja japësh ndërtimit. Në qoftë se ja merr këtyre, duhet t'ja japësh këtyre. Pra duhet gjesh një ekuilibër. Duhet gjesh një ekuilibër. Okej, unë të falenderoj që ndave me mua këtë opinione. Faleminderit ty. Nderuar miq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur edhe për këtë javë. Bashkë jemi të javën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.